Kryesia e Kuvendit të Kosovës ka vendosur që ditën e hënë më datë 3 shkurt në orën 11 të mbahet seanca plenare për votimin e qeverisë së re. Ky vendim vjen pas një kërkese nga ana e kandidatit për kryeministër, liderit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, për caktimin e seancës plenare. Kryetari i Kuvendit Glauko Njufca u shpreh optimist për arritjen e një marrëveshjeje midis LDK-s dhe vendvendosjes përpara së hënës. Natyrisht bisedimet po vazhdojnë, nuk ka ende një marrëveshje përfundimtare, por unë jam shumë optimist që marrëveshja do të bëhet dhe që askush nuk do të mund të ndalë formimin e qeverisë Kurti. Por Albin Kurti ende nuk ka arritur ta finalizoj marrëveshjen për koalicionin me Lidhjen Demokratike të Kosovës, çka e bën të paqartë sigurimin e shumicës prej 61 votash në kuvend. Isa Mustafa nuk lëviz nga qëndrimi i LDK-s për marrjen e kreut të parlamentit, ndërkohë Konjufca la të kuptohet se nuk do ta jap dorëheqjen. Unë nuk mendoj që në Kosovë është koha e dorëheqjeve, unë mendoj që është koha e emrimeve. Si pas medjave vendase, Isa Mustafa është prehur se ende ka hapësirë për marrëveshje me Kurtin. Si pas ti, nëse dështon koalicioni, atëherë ata do të votojë një qeveri të pakicës të lëvizjes vetëvendosje, duke nënvizuar se zgjedhjet e reja nuk janë zgjedhje vetme.